duhet theksuar se tashmë është një situatë e cila duket se ka dalë jashtë kontrollit, pasi nuk pritej që të kishte një protestë përpara ambienteve të parlamentit, por duhet parë tashmë pasi ka dhe lëvizje nga ana e forcave të policisë, të cilat mundohen në një mënyrë ose një tjetër për të bërë mungur shmangjen e trafikut dhe për të devijuar trafikun i cili të çon nga rruga Elbasanit drejt kuvendit të Shqipërisë. Bajda. Ndërkohë, jemi me pamjet, jemi me komente. Sigurisht që është një situatë e cila të paktën deri më tani nuk arrit kuptohet dhe ne nuk dimë se ku janë edhe liderët apo pra përfaqësuesit politik. Shohim turma të cilat janë të shpërqendruar si pasojë të gazit. Nga ana tjetër në bulevard kemi parë botët e ujit dhe automjetet, furgonat e policisë, të cilat siç duket janë drejtuar për nga parlamenti. Është ende një situatë të cilën nuk dim ta përshkruajmë në kuptimin se çfarë do të ndodhë, por derisa nuk ka një artikulim i cili ka ardhur nga zoti Basha apo nga Monika Kryemadhi apo të tjerë eksponentë të këtyre subjekteve politike që janë pra organizatorët e protestës së sotme. Arsen, je gati për raportim besoj në këtë momente? Arsen, edhe njerëz është e vështirë në fakt të dëgjojmë për shkak edhe të zhurmave atje. Arsen, për shkak të maskës nuk dëgjohesh. Është e vështirë megjithatë përshkruajmë atë çfarë po ndodh aty, derisa kolegu Arsen Rusta të ketë mundësinë e komunikimit. Sigurisht që është një situatë që dhe kolegët tanë gazetarë, jo vetëm kolegu Rusta, por të gjithë gazetarët kanë vështirë të raportojnë për shkak të gazit. Gjithsesi, do të përpiqemi të kuptojmë çfarë po ndodh në këto momente, ku janë liderët dhe çfarë masash janë marrë nga policia, a ka persona të lënduar? Arsen? Edhe kërkohet nga protestuesit të cilët shkojnë në ambientet e brendshme të parlamentit, do ditet me shkopi, me gjurë dhe në anë tjetër për gjigjen efektive të gardës me gazin në sjellës. Është kjo situatë e cila në këto momente, nëse mund të themi, ka dalë deri diku jashtë kontrollit. Nuk janë pranishëm liderët e opozitës këtu, por janë protestuesit të cilët e kanë kaluar gjysmën e gardit. E kanë kaluar gjysmën e gardit. Arsen, po Arsen, teksa kemi këto pamje, nuk di nëse ke diçka tjetër për shtuar se ne, të paktën e kemi vështirë për të kuptuar se ç'po ndodh aty. A dhe janë duke komunikuar në taras efektive dhe gardet për shtrimet që do të bëjmë, ndërsa vazhdojnë të hidhen drasa, pankarta, për edhe gurë në drejtim të atit kordoni që kam bedo. Në fakt, pasi kordoni kryesor që ishte këtu është qarë dhe nuk kam një kordon në hyrë kryesore, është kaluar edhe një pjesë e kangjëllave. Janë veprime të çrregull ta nëse mund themi të protestuesve para parlamentit, aty ku gjithçka prej kryeministrisë tek ministria e brendshme ishte e qetë, këtu gjithçka ka qenë ndoshta një pjesë e planit të cilin si policia apo edhe media nuk ka mundur të zbardhë dhe kemi këtë situatë këtu. Ka pasur fillimisht një përleshje mes efektivit policisë dhe protestuesve, ndërsa tani është kaluar gardi i kangjëllave nëse mund themi, ne po mundohemi të afrohemi pak më pranë. Është edhe sërish gaz. Shumë e kuptoj. Është kjo një kam tjetër e pamë edhe këtu. Ndërsa në bulevard pamë edhe autobotët e ujit, në fakt, Arsen, po gjithashtu kemi parë edhe furgonat e policisë. Janë afruar më shumë protestues në këto momente, bëjnë rezistencë, Arsen? Është një numër pak më madh, nga disa minuta më parë. Rezistenca është goditja me gurë, me terasa, po edhe i murit rrethues është prishur vëndroja, nëse mund të themi, vëndroja e efektive të policisë. Ka një të nduar, po të ndjekim ka një të nduar. Të shi protestuar, se të këti policie, që fardim? Ja, ja. Da është ta protestuar, E kuptoj, ndërko ka...
Ajo që kemi parë ka patur autoambulancat vendosur së paktën në bulevard, nuk di nëse janë afruar aty. Masat kanë qenë të marra që nga orët e para të mëngjesit, urojmë që të gjendet dhe të merret ndihma e parë. Ja, ende nuk kam pritur, ende nuk kam pritur ajta. Nuk kam pritur të paktën këtu, ato ambulanca po ato blindat e helesuit nuk janë këtu. Kemi në këto moment edhe pamjet. Ndërkohë dim gjë Arsen. Elis, po kam të tjera të dhëna nga kolegu tjetër Elis Meneli. Për pak qase të ta kem dhe Elisin, janë kolegët vendosur në kondet ndryshme për të kuptuar dhe për të parë këtë lloj situatit krijuar tashmë në institucione dhe tek parlamenti. Shohim pak pamjet. Por të kuptuar edhe pse shëtur gaz për të sësit si janë larguar, ka nga ta që janë djerë kejsh. Urojmë që autoambulanca të aty për të ndimon. E shëtur të ishtë gaz dhe këtë. Pra, vion të idhete në këtë moment e gaz, Arsen, në? Për të larguar protestuasit. Pa, pa për të edhe një shëtur të aty. Dhe tha, është këmë momenti kur është hedhur një sasi edhe më madhe dhe largohen të gjithë qytetarët të cilët janë pranishëm protest, disa të lënduar, disa me vapë. Është boshatisur gjithë ujë e kërësore. Po, Arsen, shohim dhe është disa ta herë që hidhet gazë. Kjo është situata, nuk pritesh në fakt që të kishte një tentativë për të futur në institucione, në parlament, ndërkohë kjo ka ndodhur, çka ka sill më pas dhe reagimin me gaz, gjemfirjet në këto momente protestuesve. Sigurisht që komunikimi her pas here me kolegët është i vështirë për shkak të situatës së krijuar. Kemi dhe kolegun Arsen Rusta dhe Elis Menelin. Opa, kujdes, kujdes! Arsen? Po Arsen, nuk ti sam të gjohë. Ju të gjohë është bërë pak e vështirë, po të shikohën e në të pamin drejtë për drejta, është një sasik ka që ma dhe gazi që tjive të pasere nga efektivet e gardës. Mos t'i përgohë, mos t'i përgohë, se pojtë përgohë në Marokë. Shëndroj me këto pamje, me komente herë pas herë nga kolegu Rusta. Hidhet gaz në këto momente për të larguar protestuesit, të cilët kanë qëlluar me sende të forta. Elis, Elis, jemi së bashku. Elis, tuk e disa e vështirë është të komunikojmë, po jemi. Atere, në fakt, vetëm pak minuta më parë shëqëruar njëri për protestuesve, cili ka pasur dëmtime për shkak të kapsolave të hedhura dhe i është dhënë ndihma nga ana e autoambulancave të cilat janë her pas herë në gatishmëri për para mbjellës kuvondit. Ndërko pak minuta për parë nga ana e gardës dhe policisë të shtetit për të larguar protestuesit është hedhur sërish gaz lotësielës për të larguar trumën e cila tashmë është vendosur nga ambientet e kërministrisë në ambientet për para kuvondit të Shqipërisë. Tashmë është një situatë mund temi e tensionuar, pas të jende nuk dhjetë se si do të vjojë kjo proces, duhet teksuar fakti që nga në pozitës është teksuar se do tjetin proces e cila do të vjojë, ndërko që her pasire ka tentativë nga në protestuesve të cilë kërkojnë që të vinë brënda ambjeteve të kuvëndit të Shqipëris. Duhet teksuar se jende nuk dhjetë se si do të vjojë kjo proces e cila është zhvendosur nga njëri ambjente, pra nga ambjente për pare kërëministris, e shtetit, por dhe policia kanë qitë dhe papërgatitura, pasi nuk prisnin që të kishte një sulm, mund themi, në ambjentit për para kuvëndit të Shqipëris, dhe tashmë pritet se si do të vjoj aksioni pasi protestuizit dhe simpatizantës dhe partisë demokratike dhe televizet socialiste për integrin, vjojnë që të qëndrojnë për para ambjenteve të kuvëndit, pra nuk është janë duke larguar për të zvësuar diku tjetër, por vjojnë që të qëndrojnë për para ambjenteve të parlamentit të Shqipëris. Pajda? Po, e dëgjojmë në fakt komentin, ndërko, Elis, thatë që ka qenë një personi cili ka qenë i lënduar si pasoj e kapsolave që janë idhur nga vetë protestuesit, ku mori lëndime, bëhet fjalë për një pagosje cila është
e lejt në duar, në fytyrë, çfarë ndodhi? Çfarë mundet të mësosh? Atëherë, sipas protestuesve, plagosja ka ardhur në fytyrë, pra ka qenë një kapsullë e cila fatmirësisht të personit të lënduar nuk është i ka sjellë probleme serioze, pasi ai pas ndihmës së parë të dhënë nga mbështetësit e opozitës, të cilët ndodhen përpara mbledhjeve të parlamentit, është çuar në kom, pra ka qenë vetë i cili ka shkuar, po. Elis, lutem, më mirë kupto, shkoj te kolegu Arsen Rusta. Arsen. Janë këto pasojat ku një qytetar ndoshta do duhet me njëherë të vijë ambulanca për të dhënë ndihmën e parë mjekësore, pasi është dëmtuar për nga efektet anësore të gazit dhe kërkohet ndërhyrja e ambulancës. Ndërkohë teksa kemi këtë lloj pra situate dhe jemi në pritje të autoambulancës, çfarë ndodh? Gjithandaj janë shpërndar. Janë shpëndarë gjitha ndeni për metrëve cilë është nga rruga pedonale Murat Otani, rruga Elbasanit, rruga George Bush, dhe kemi, nëse mund të themi, nga protesta, kemi dëmtimin e pjesës e gabines vendrore, zgardit të parlamentit i cilë edhe i është qarë në këtë pjesë anësore e këtu, por kemi edhe efektivet e gardes të cilët që ndrojnë nga për metrin dytësor, dhe sa për protestuësit afrohen, ata ndërhyjnë. Kanë bërritur ato mjetet e shpërndarjes së turmave me ujë. Janë këto dy autoblindet të cilat ne do të ofrohemi për t'i ndjekur edhe në pamje më të drejtë për drejta. Tu kemi pllakat të cilat janë thyrë dhe përdoren si gurë për t'u hedhur. E kuptoj. Ndërkohë shohim dhe pllakat të cilat janë shkulur. Është rrëthimi i parlamentit, gjithashtu duhet të mësojmë tani se ku ndodhet zoti Basha, Unika Kryemadhi, dhe janë para pra parlamentit, shohim me pamje për të kuptuar gjithë këtë situatë e cila deri diku duket e rrëmujshme pas tentativës dhe pas hedhjes së gazit që shpërdau turmën. Dërsa këtu jemi po